Për këtë, por edhe për zhvillimet e fundit të aktualitetit të ditës së politikës në vend, më lejoni të prezantoj të ftuarit sot me cilët do të ballafaqojmë idetë dhe opinionet, analizën e tyre. Afrim Kresniqi, drejtori i Institutit të Studimeve Politike. Mirëmbrëma Afrim. Kënaqësi që të kam këtu. Si dhe themeluesin dhe drejtorin e Politico.pikal, Alfred Lela, faleminderit. Mirëmbrëma. Kënaqësi që të kam në studion e Ora News. Ta nisim me letrën e kryemallit sot drejtuar ambasadorëve. Afrim, çfarë ishte për ty? Si e analizon? Ka përshtypjen që është më shumë mushim në prag protestës se sa është një letër që zgjidh ndonjë gjë. Anëlesia ka pasur gjitha mundësitë që në periudhën kur ishte në qeveri, por edhe në periudhën e fundit, në pjesën ku kaloi në opozitë, të ndërmerrte hapa institucional, nëse do kishte një sër elementesh kontestueshëm në lidhje me reformën drejtësie apo element tjerë. Nuk e ka bërë këtë gjë. Në këtë moment argumenti që ka përdorur, sidomos në rastin e kandidatuar fundit, është i saktë, por nuk është thelbi letrës ajo, sepse kërkesat e tjera janë kërkesat e cilat rallë parë nuk i adreson ambasadorit amerikan dhe nuk mund të zgjidhë ambasadori amerikan, dhe së dyti janë letra që nuk presin përgjigje. Është, po themi, nga ato letra që bëhet për aksion politik. Po, Alfred, si të zhdukur ky komunikim me ambasadorët, zonja Kryemalli edhe dje në fakt në studion e tonight, thanë se ata kanë qenë të keq informuar, madje edhe të manipuluar nga majoranca për qëndrimet që mbajnë. Shiko, procedura e futjes së ambasadorëve në këtë ekuacionin e komunikimit politik është tashmë e njohur. Unë nuk mendoj se zgjidh gjë letra për një ambasador, sa zgjidh pjesëmarrja dhe vullneti i mirë, i cili me sa duket ka munguar, pa kemi këta letra që i shkojnë në ambasadore. Pra gjërat janë të lidhura dhe pse duken sikur janë të dala nga hiçi, nga zeroja, janë të lidhura dhe këtu vim për mua kjo është filloria dhe fundoria e gjës, ka patur dhe vazhdon të ketë një munges të vullnetit për ta quar, për ta hedhur, duket si kur reforma për të përdorë një fjallë, disa fjallë populore, është një qen i vrarë në thonjza, por ka një përtes ose ka një mosgatishmëri për ta hedhur edhe në përrua dhe për ta varrosur, po themi. Uroj që tani animalistët mos të... Në fakt krahasimi ishte fakt makabër, pavarësisht çfarë i kanë bërë reformës në drejtësi. Lila, ka ma diçka që mund të konsiderohet opinion për një palë, mund të konsiderohet perceptim për palën tjetër? Duket sikur ambasadorët kanë mbajtur anën e majorancës për këto zhvillime të reformës në drejtësi, përfshi edhe zgjedhjen e prokurores përgjithshme me mandat kufizuar. Është i drejtë ky perceptim? Po, është perceptim, po shiko, unë kam përshtypjen që mendoj se ambasadorët kanë mbajtur anën e agendës së tyre. Ata kanë patur këtë agendë, është i shprehur qartë prej kohësh tashmë, i mirë ditur vullneti të paktën i amerikanëve, europianët i kanë parë, si me thënë, më të flashkët, kanë bërë deklarata, por të pambështetur në aksionin e tyre, ndërsa amerikanët i kanë patur të dyja, kanë patur edhe aksionin, kanë patur edhe deklaratat. Është agjende qartë ajo e reformës në drejtësi. Agjende e ndërkombëtarëve përputhet me majorancën dhe është kundër aksionit opozitës për momentin? E lexon kështu ti? Jo, nuk më duket se automatikisht agjenda e paktën e ambasadës amerikane, ambasadorit Lu, është per se kundër, sepse po thonim këtë, do të harronim që para dy ditësh, ambasadori Lu tha që mu më duket pjesë e asaj gjëje që ne presim nga reforma në drejtësi, një hetim të drejtë pavarë, do të ketë hetues të FBI-s për çështën Tahiri. Kështu që nëse e themi arbitrarisht dhe absolutisht që ambasadorët janë me majorancën dhe kundër opozitës, i bie që ta harrojmë këtë, dhe nuk e harrojmë dot, sepse ka ndodhur para dy ditësh. Pra ka dhe ka ngjyra, nuk është absolutiste e gjitha, nuk është bardhezi. O burra kundër majorancës dhe pro majorancës dhe o burra kundër opozitës. Dukja është, sepse kur thua opozitë, ke thënë dhe pakic, dukja është, perceptimi pra, është që po, si kur ka një bashkërendim në thonjza të punëve ose të agjendës të deklaratave të dy palëve, por ne nuk duhet harrojmë asatë se ambasadorët janë të akredituar pranë qeverive, nuk ka ambasador
si rregull të akredituar pranë opozitave. Ambasadorët janë të akredituar për llogaritë të qeverisë së tyre. Po pra, po pranë qeverive. Pranë qeverisë, ti thua sikur duke sikur punojnë si qeverisë shqiptare. Jo, po pranë ambasador është i akredituar i qeverisë amerikane, pranë qeverisë pranë shtetit shqiptar, jo. Pranë shtetit shqiptar tek presidenti i Republikës. Apo jo, afrim, qëndrimi yt për këtë. Apo mbajnë nga shkon ana në famën e mbështetjes ndërkombëtare. Ka një mekanizëm, një lojë që është bërë, si masa më miun gjatë gjithë vitit periudhës kur ne kemi folur për reformën e drejtësisë. Nuk është problemi që mazhëranca ka qenë pro reformës drejtësi. Mazhëranca ka luajtur me ato deklarata ndërkombëtare dhe ka përfituar nga situata për të arritur qëllimet e veta, po do të mos dalë si fajtore për reformën drejtësi. Ndërkohë që ligjërimi i opozitës ka qenë i gabuar, strategjia e opozitës ka qenë e gabuar. Edhe në rastin e prokurorit përgjithshëm, nëse opozita do kishte pasur një lloj aftësie për të kuptuar çfarë po ndodh dhe për të lezuar mirë ato vonesat kushtetuese, do duhet që më njëherë t'i adresohej gjykatë kushtetuese. Nuk e ka bërë këtë gjë. Dhe do duhet të ndiqni një rrugë tjetër nga ajo rruga e seancës së fundit dhjetorit. Amendamenti që kanë propozuar tani është një mënyrë për ta futur në kushtetueshmëri, siç thot opozita, zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm? Është një mënyrë për të gjetur edhe një konsensus mes partive politike? Unë personalisht do të preferoja shumë më tepër që opozita të kërkonte në çdo seancë parlamentare atë afatin 3 mujor, domthonë që në mars kemi prokurorin përgjithshëm. Po jo thuash ta anullohet prokurori që është dhe le zgjidhet prokurori. Por ky prokuror le të rri deri në mars dhe zgjidhet deri ju. Ky do ishte kërkesa më normale që do përkrahet çdo ambasador të çdo qeverie huaj ndërkombëtare në Shqipëri. Don, këtë nuk e ka bërë dhe prandaj asnjë nuk i del në krah kësaj lëgje, sepse është kërkuar diçka që nuk ka sens. Është bër votimi, është zgjedhur, ka filluar punë, tani thonë anullojnë edhe nga fillimi. Dhe pse e thotë? Sepse ne mendojmë kështu. Nuk e mund ta mendojë as opozita as mazhëranca, vetëm gjykata kushtetuese ka tagrin Shqipëri për të thënë nëse një zgjedhje është kushtetuese apo jo kushtetuese. Janë kërkesa të cilat unë përsëris e bën në frymën e nevojave të ditës. Opozita do duhet të vepronte ndryshe. Unë për shkakun edhe në lidhje me sot me amendamentet që janë propozuar nga lidhje me rregulloren. Është tipike. Personalisht mendoj që mazhëranca ka gabuar. Pse ka gabuar? Sepse ne kemi thënë shqiptarëve në 2012-ën po heqim imunitetin që dërgojnë politikanë në para drejtësisë. Tani na dalin klauzola që pengojnë që politikanë në shkojnë para drejtësisë. Dhe fakti që vihet deri në këtë pikë tregon që mazhëranca dhe opozita vërtet mund të jenë kundërshtarë njëri tjetrës, po ca pika komunikimi duhet të jenë përhershme, sidomos për kur bëhet fjalë për ndryshim rregulla lojës, se është një lloj si dy ekipe që luajnë dhe njëri ekip ndryshon rregullën e lojës pa ditur ekipin tjetër. Tu s'ka zgjedhje të re në këtë drejtim. Nuk ka, po ajo çfarë dëmton të rast, nuk është ekipi tjetër, se këtu janë ekipe që merren vesh. Problemi është se këtu humbin qytetarë shqiptar dhe goditet ajo që quhet besimin që ata që quhen peshqit e mëdhej të përballen me drejtësinë. Lela, për amendamentet. Krasnishi është shumë i butë kur thotë që mazhëranca ka gabuar me këtë amendamentin të ndërhyrjen rregullore. Si do e thoje? Ja, mazhëranca ka treguar qëllimin e vet që të ditës 1. Dhe kjo është përsëritja flagrante dhe perfekte e precedentit Tahiri. A e mbani mend se çfarë kërkuan deputetët e mazhërancës dhe kryetari i kuvendit dhe komisioni dhe këshilli rregullores i kërkuan prokurorisë që të sillte prova pa të lëshonin Tahirin. Dhe njëjta gjë, tani ky është një tekst që është mbivendosur, një vullnet që i mbivendoset atij teksti ose asaj ndodhie, asaj ngjarje politike, atij zhvillimi që është antizhvillim, që kuvendi i Shqipërisë merr edhe një ekzigjencë, merr edhe një, i lejon vetes një formalitet, një institucionalitet ose edhe një pushtet tjetër, bëhet edhe gjykatë. Nuk ka më tani ekzekutiv, legislativ dhe gjyqësor, i humbin trajtat dhe bashkohen dhe bëhen një. Gramoz Ruçi tani i bie që tjetë edhe kryetari i gjykatave të përgjithshme të Shqipërisë, sepse i kërkon prova prokurorisë. Dhe kjo është e para, kjo është përmasa e parë, kjo po themi shkrirje, unifikim i pushteteve një. E keqja e madhe është një anshmëria, ose ajo që ne do të shohim duke ndodhur më tej, do të shohim që nëse ka një hetim të prokurorisë për një eksponent të opozitës, do ta shohim që për atë do të pranohen provat dhe nëse ka për një eksponent të shumicës nuk do të pranohen provat. Dhe kjo do të jetë një lloj, po themi, edhe një herë gjykatat e përgjithshme të Shqipërisë në ndërtimin e jo të Arta Markut, s'ka rëndësi zonja Marku
jeton institucionalisht deri në mars, prill apo 4 apo 5 vjet, po do jetë në dyshen, do në aksin Ruçi, Rama, do lëviz tani edhe gjykata, legjislacioni e merr ekzekutivi. Nëse më lejohet, unë nuk e shoh kaq formale, domthonë, e para kryetari i parlamentit s'ka asnjë rol në këtë histori, sepse vendimet merren gjithçka me shumicë votash. Problemi është që ai çfarë unë kërkoj në këtë rast, do që e shoh shqetësim të madh. Së pari është ecje kundër trendit. Trendi është që ne presim biron e hetimit, ne presim spakun dhe presim hetimin e politikanëve të korruptuar që kemi me shumicë, mazhërancën e opozitë. Edhe mazhëranca sot, edhe mazhëranca e djeshme. Kemi pas raste kur kanë refuzuar heqjen e imunitetit. Kemi një rast kur është hequr një politikan imuniteti, filloi listatura e tij dhe u quajt nul dhe praktikisht ai politikan mbjeton son politik. Kështu që nuk është problemi për të thënë që njëri është më i mirë dhe njëri është më në rrugën e gabuar. Do duhet një zgjidhje përfundimtare. Zgjidhja përfundimtare është këta njerëz duhet dorëzojnë imunitetet e tyre dhe duhet përballen me organet e drejtësisë, të cilat kanë thënë vite me radhë që do janë reforma e madhe e shkollore e Shqipërisë. Të cilat nuk po ngrihen ndërkohë. Po sepse këta i mbajnë. Janë to artificat që nuk po ngrihen. Artificat që krijon personalisht ishte se moshim ditës. Unë do të dëshiroja që rregulloria e parlamentit kem ngul të miratohet me konsensus në çdo lloj rasti. Çdo lloj zgjidhje konsensuale është më e mirë pavarësisht se publiku mund të ishte dëmtuar në këtë rast. Përpara se dalim pak tek protesta dhe tek fryma, po. Dua të shtoj diçka sepse ju e mbani mend me siguri se si ishte dizajnuar, ku ishte në umbrellën e cilit institucioni ishte futur spaku në fillim fare kur sapo në Ministrinë e Brendshme. Dua të them që ai vullnet që ka qenë në fillim për ta pas një institucion që merret me vetingun, me hetimin, me dënim, me gjithë, do më thënë që e ndan, është zgjatur dhe ka ardhur deri këtu, që tani këto po futen në një umbrell tjetër, me një emër të ndryshëm, por prap janë në pushtetin. E kuptoj këtë, po ama opozita, është ka që qetë sa asnjë nga eksponentët e saj nuk do të preke nga këtë spakut, vetëm majoranca që nga shqetësuar, nëse ndodhë kjo. Është publiku shqetësuar, është opozita. Jo, dhe opozita këtë kështë shqetësi, që kërimi i kësaj artifice në rregullore. Opozita madje është e rrezikuara, sepse do dënohet padrejtësisht po tjetë vullneti i tillë, apo jo? Tani, kush është ekspozuara? Ne jemi duke folur tani, Krasnin që e tha drejt, për interesin publik dhe po themi besimin publik. Po palët ne tani i kemi lexuar dhe i dim përmendësh se si janë sjellë, si do sillen. Nuk, opozita do duhet që mbledhjen e parë që bëhet në Këshillin e Përkatës, legjislacioni do duhet propozojë alternativën e vet kush është qendrimi, sepse nuk është thjesht qendrim që është e gabuar. Të gjithë e dimë që është e gabuar. Dhe ne po themi me zë të lartë dhe personalisht e kam parë edhe po themi kundër trendit të politik vendit, sepse është pa sens që të merren aventura të tilla ndërkohë që mesazhi ndërkombëtar, qoftë i Brukselit, i Washingtonit ka qenë me një fjali. Askush nuk duhet të pengohet për të përballur me drejtësinë. Dhe Partia Socialiste në vitin 2013 ka pas një kod, për cilën kodi e praktikave të mira, që ka prezantuar si risin politiku, ka thënë çdo politikan që ka një akuzë do të shkojë para drejtësisë, nuk do mbrohet nga ne. Do duhet ta mbaj këtë premtim që ka dhënë dhe ky rast interpreton nëse ky vendim mbahet apo jo. Në këtë klim, jemi pak ditë po. Si duhet kalojë argumentet? Dhe opozita, unë nuk e di para sa kohësh, por mbaj mend që kryetari i opozitës, i Partisë Demokratike, zoti Basha, e ka ofruar vullnetin e dorëzimit të mandateve. Kjo e bën edhe më të painteresuar, por edhe më të gatshme opozitën për të, domethënë për të qenë pjesë e gjithë mekanizmave që e shqyrtojnë apo e vetojnë atë. Dhe në këtë klim kur duket se palët fajsojnë njëra tjetrën, jemi në këtë marrëdhënie kur majoranca bën këtë veprim përndryshuar për shtatus, si thon ata, kushtetutën. Opozita kërkon amendamentin kushtetues për prokurorin e përgjithshëm. Ka një protestë të 27 janarit. Si është klima, si është fryma? Ka një frymë për një protestë që mund t'i realizojë kërkesat që ka opozita? Unë mendoj që së pari është fryma që qytetarët shqiptar ngrihen mjes drekë darg protestë kundër klasës politike sepse është shumë e korruptuar, krejtësisht e paaft, konsensuale dhe penges për gjitha gjërat që premtohen qytetarëve. Në momentin konkret ne kemi një aksion politik. Opozita ka marrë një aksion i cili personalisht nuk është më shësim, për sa kohë që opozita vazhdon jetën parlamentare. Nëse opozita do rishikon të pozicionin parlamentar, kjo do përbente ndryshim kursi dhe do kishe pasoj atë për quhet destabiliteti i brendshëm ose agjenda politike e Shqipërisë. Për sa kohë që opozita i bën të dyja, është normale, por unë pres që një lloj vëmendje e madhe, ushqimi i madh, fokusimi i madh te data protest nuk do ndodha asgjë, do jetë si një nga ditët e tjera Shqipërisë. Që nuk është as dita e parë dhe as e fundit. Por te protestës, opozita ka një detyrë shumë madhore të cilën deri tani nuk e ka kryer. Ti ofroj shqiptarëve një alternativë, ti tregoj që është afër për të reformuar për vete dhe tregoj që ka mësuar nga gabimet e të kaluarës. Janë tre elementë themelorë që i mungojnë aktualisht opozitës dhe i mungojnë asaj që quhet
spektrit politik në Shqipëri. Argumentat e opozitës do të frymëzojnë mjaftueshëm qytetarët për dalën në protestë 27 janar, dhe ç'ndodh pas protestës? Ja dhe përfundoi protesta çtunën. Ilva, shumë gjëra kanë ndodhur gjatë prej tetorit ose fundit shtatorit e këtij, gjëra të cilat në një vend normal do të kishin lëvizur, do të kishin shkundur, do të kishin sjell një reaksion zinxhir, një shqetësim gjithë publik, po edhe politik dhe kështu me radhë. Që duke ditur se çfarë ka ndodhur, jam duke parë pamjet këtu përballë meje, përgjimet e autoriteteve italiane, të prokurorisë së Katanias, implikimi me ato që kemi parë në tekst, po edhe dëgjuar me zë, është i qartë i struktura shtetërore, i drejtorëve të policisë, drejtorë policie që janë në kërkim, disa për tyre fshihen, janë këtu rrotull. Jo, se ti di më shumë më duket. Janë këtu rrotull. Na i thua gjithë ata nëse po i nxjerrë në politiko. Dua të përgjime. Jo, më lër ta mbaroj, lutem. Ka ndodhur kaq shumë gjëra sa ne jemi sa ne dukemi më pak të shqetësuar me gjërat që kanë ndodhur dhe na shqetëson më shumë protesta e opozitës me 27 janar. Nuk është protesta e opozitës shqetësimi. Shqetësimi është që pse nuk është protestuar më shumë dhe më herët dhe pse s'është protestuar vazhdimisht. 27 janari mua më duket si një datë e zhvendosur shumë para në kohë, në stratosferë më duket larg. Një muaj që nga momenti i votimit prokurores, ishin pushimet e vitit ri. Prokuroria nuk është gjëja, prokuroria është pjesë e zinxhirit të gjërave që ka filluar edhe një herë me dosjen e prokuroria është pasoja. Nuk është shkaku. Shkaku duhet kërkuar tek përgjimi italiane. Dhe tani çdo gjë që është duke ndodhur është po dizajnohet, okay. Po ndërtohet, po konstruktohet për të mbyllur atë kutin e Pandorës që u hap me përgjimin italian. Aty është rreziku. Mos shqetësohemi, shqetësohemi pse protesta ka ndodhur, po ndodh vonë, sepse ka patur shumë arsye për të protestuar dhe arsye të gjithëmbarshme të gjithë neve, jo vetëm të opozitës. Opozita është vonë në protest, më duket mua. Diçka për protestën se duat të bëjë. Ka gjashmëri me protestën e 18 shkurtit vjetshmen? Në konstelacionin politik është hera e parë që PD-ja dhe LSI-ja protestojnë së bashku. Nuk ka ndodhur asnjëherë më përpara. Kështu që i kemi parë ndaj në pushtet, po se kemi parë ndaj në opozitë, dhe sidomos opozitë agresive. Kështu që kjo është një lloj testi dhe është test shumë i rëndësishëm për të kuptuar a kemi të bëjmë një opozitë solide apo kemi të bëjmë interesa dhe agjenda paralele që heshin krahun e opozitës. Nga ana tjetër kemi një mazhërancë e cila unë e mbroj gjithmonë tezën që është në fazë është smundja e mandatit dytë. Mandati dytë është akumulim pushteti, akumulim parash dhe interesash. Dhe nëse ne shohim çfarë ka bërë mazhëranca këtë muaj kur pritet krejt gjë tjetër, ka një arrogancë të madhe dhe ka një lloj lumturie që po themi qeverisë vetëm Shqipërinë, ku Shqipëria nuk po qeveriset. Asnjë nga reforma nuk ka marrë, po themi, në 100 ditët e fundit një hap pozitiv, dhe nëse ne marrim vetëm te linja e emrimeve, shkarkimeve që po ndodh, janë çarkullim njerëzish brenda një partie politike dhe kjo konsiderohet një reformë e madhe për Shqipërinë që personalisht përbën një rrezik nëse gjithë struktura identifikohet me një parti të caktuar politik. Ka ngjashmëri në protestën e vjetshme të 18 shkurtit? Jo, unë mendoj që po thejë 18 shkurti ka qenë madje ka pas një motiv shumë më të madh se ndoshta kjo. Edhe nëse kjo lidhe me ish ministrin e brendshëm, mund të bëhemi 27 tetor, po jo 27 janar, kështu që jemi nuk ka lidhje me ndonjë element dosje. Është një lloj viti që opozita do të japë një mesazh, do të mobilizojë dhe strukturat e veta. A ka një skenar përgatitur post proteste sepse nuk mbaron ja dhe përfundoi protestat. Ç'ndodh the day after? Personalisht është një skenar i cili do përsëritet me një numër protesta deri në periudhën e verës, me shpresën që nga periudha e verës të ketë një ndryshim situatë politike në Shqipëri. Çfarë mund të ketë? Opozita allegori që një numër i madh qytetarësh do të bashkohen nga pranvera dhe rritja një presioni politik të brendshëm dhe nëse dobësohet mazhëranca dhe një numër shenjësh janë që mazhëranca ka element dobësimi, atëherë opozita do përfitojë për të ofruar një atë që mund quhet po themi një lloj presioni për një formulë të re politike. Ky është skenari më pozitiv i opozitës. Mund të ketë një çadër të dytë? Jo. Pas protestës? Nuk besoj sepse nuk ka qenë efektive dhe madje ka qenë një periudhë që besoj që opozita ka dashur ta harrojë. Opozita ka një problem madhor, është apo s'është marrveshje me kryeministin. Sot që ne flasim është në marrveshje kryeministin.
është marrëveshje sepse një sër element është marrëveshje të vazhdojnë fuqi dhe oferta për bisedime vazhdon fuqi. Siç duket palet edhe para se shkojë një tryezë bisedime për një marrëveshje për Europën, që pritet ndodhë ndoshta nga fundi i pranverës, atëherë do duhet të ketë një lloj presioni publik që shkojnë kushte më të barabarta. Lela, si të duket analiza e afrimit? Jo, janë element me të cilët pajtohem sigurisht, edhe si perceptim, po edhe si dieni. Vetëm te pjesa e rrëzimit qeverisë mundshëm apo? Edhe si dieni. Në element të zotë. Nuk rrëzohet. E shef që të bashkëpunojnë. E shoh ose bashkëpunim ose një radikalizim për shkollë një bashkëpunim tjetër, po okay. Gjithmonë të bashkëpunimi. Shiko, për të përgjigjur asaj se si do të jetë, si do të vijojë ajo protestë. Si do jetë protesta 27 janari, dhe më dhënë, si do jetë, sa jo do jetë pika filestare, pika e njëgjizjes, si me thënë. Nëse ajo mund njëgjizdi qka në për të ardhmen, do të vazhdohet. Opozita sigurisht i ka popunon dhe i ka shpresa tek një 27 janar numeroz, me numra, me pjesmarje, me gadishmëri të popullore për t'u bashkuar kauzës e saj, kështu që çadër 2 nuk besoj, do ishte një, është një skenar, është edhe filmet e Hollywoodit në sequel, në kur bëhen të dytë, dalin kur bëhen nuk virus, para dalin... Jo, jo më dhe kur versioni parë nuk ka ecur dashmi. Jo më një çadër. Unë vetëm po, një e të fundit, unë personaj nuk i kushtoj rëndësi shumë numrave, se mjafto të marrësh 3 këngëtarë, edhe vinë shumë atë për sa mbledhin gjithë partitë. On mitingje dhe protesta nuk janë numra. Mitingje dhe protesta janë mesazh dhe frymë. On jepet sinjali, nuk jepet sinjali. Ka njerëz që i bashkohen, jepet shkakurit të partisë, po se ndjen veten të papërfaqësuar dhe shohin një shpresë. Gjë që i mungon aktualisht edhe skenarëve deri tani që protestojnë. Faleminderit Afrim Kresniqi nga ISP, Politico, mbyllëm me kaq. Do të jesh në protestë 27 janar? Do të jem duke raportuar protestën. Dakor. Faleminderit shumë që ishte në studion.